Drejtoria Vendore e Policisë Shkodër përkujtoi sot 110 vjetorin e krijimit të Policisë së Shtetit. Ceremonia nisi me ngritjen e flamurit dhe himnin kombëtar. Në fjalën e hapjes, drejtori i drejtorisë vendore të policisë Shkodër Ervin Hodaj i kërkoi vartësve të vet nivel më profesional për goditjen e krimit të organizuar dhe luftën kundër kultivimit të bimëve narkotike. Ka qenë për kushtimi juaj i tërë trupës policore që bilanci i punës tonë të rezultoi pozitiv. Këtë ditë feste është një ditë e cila kërkon gjithashtu të reflektojmë mbi sfidat që na paraqiten përpara në përmirësimin e cilësisë së shërbimit ndaj komunitetit. Aktualisht jemi në procesin e kalimit i nivelit të ri në luftën kundër krimit organizuar dhe krimeve të rënda, ku kërkohet nivel profesional të burimeve njerëzore. Bashkëpunimi i policisë me pushtetin vendor është i ngushtë, tha prefekti Aqarkut Majlinda Angoni, ku sipas saj ky vit që ka nisur është plot sfida për policinë e Shkodrës. Duke patur në plan të parë qytetarin dhe sigurinë e tij, policia e Shkodrës vitet e fundit ka transformuar shërbimin për qytetarët, duke rimodeluar ato në përpjekje për të ndryshuar mentalitetin për strukturën e policisë dhe për siguruar tyne shërbimin e duhur në kohë. Viti që sot po ka nisur është një tjetër vit plot sfida për ju, por unë kam bindjen dhe besimin për të gjithë ju që do dini të tregoni për kushtimin e duhur dhe të runi standardin e arritur. Këtë 110 vjetore përshëndeti edhe nën kryetari bashkisë së Shkodrës Tonin Dedaj, i cili u shpreh se duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku për një Shkodër larg dorës së krimit dhe të sigurt për të jetuar. Juroj në emër të bashkisë Shkodër, gëzuar të për vjetorët e 110 të policisë së shtetit. Le të vazhdojmë të punojmë së bashku për një Shkodër larg dorës së krimit e mungesës së anës sigurisë publike. Të japim qytetarëve më të mirën dhe brezat që vinë të lamë një vend të sigurt për të jetuar. Policia vendore e Shkodrës në prag të këtij 110 vjetori u përball me disa ngjarje kriminale të njëpasnjëshme, të cilat ende nuk janë zbuluar.